Mirë se vini në As Travel Stories. Aty ku çdo destinacion fsheh një histori dhe çdo histori zbulohet këtu. A e dini pse dy persona të ndryshëm në një fluturim të njëjtë paguajnë çmime të ndryshme? Sot kemi me folë për këto tema, pra gjëra teknike dhe konkrete, të cilat audiencës i interesojnë shumë, dhe kemi me i shpalos me juve me menaxherin e shitjes të Turkish Airlines në Kosovë, zotri Suad Abdullohun. Suad, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta mes. Kënaqësi që të kemi sot me folë për gjëra profesionale. Kënaqësi, më u gjet juve këtu, mu taku prap. Bu kohë e gjatë për ngarkesës punës që s'po takuam, po. E vërtet. Kënaqësi me pas. Faleminderit. Po ka qenë mirë që kena voqet podcast, mu pama në fund. U dasht. Suad, ideja është kjo. Apo i tregon audiencës se na pak a shumë e zveti e di. Po le ta kuptojnë edhe njerëz çish funksionon në aviacion, që dy persona, pra të ndryshëm, për një fluturim të njëjtë, paguajnë çmime të ndryshme. Aviacioni është një industri shumë interesante dhe tërhec. Ka branche të ndryshme, dek të ndryshme, si operacionet edhe shitjet, për ka ana shitjes, që jam përgjithë se dhe unë, pju tregojmë pak a shumë, se pse ndodh kjo tash. Na thojmë gjithë business class dhe economy class, jemi mësu me thonë. Mirë po, faktikisht kemi të bëjmë me business, kabinën business dhe kabinën ekonomi. E këto dy kabina pastaj janë të ndame në klasa, në bazë të shkronjave të alfabetit të gjuhës angleze. Fillojmë prej fundit, ka më nalt, edhe këto shkronja, si pas alfabetit, pastaj numrohen i qitë çmimi. Edhe sa ma ullë që tjetë klasa, çmimi është ma ullë, sa ma nalt që shkojmë me alfabet me shkronja, çmimi është ma i nalt. Klasa ekonomi ka rreth nën. Kabina ekonomi që gjuha mësu. Kabina ekonomi ka 9 shkronja, ose 9 klasa, kurse kabina biznes i ka 4 deri në 5 shkronja ose klasa. Këto krejt janë emërtimi me shkronja i çmimeve të ndryshme nëpër kabina. Domethënë, prej çmimit më të ulët deri më të lartë. Qysh me marr çfarë çmimit më të ulët? Tash çmimin më të ulët për me marr, duhemi pak me bë planifikimin më herët, me prish pak komoditetin, edhe me planifiku më herët, se na jemi një treg dhe një popull që kemi turqisht po mbjen me fjala, po allëshkanlëk që i thoj. E përkthejmë. Po, e kemi atë ves ose atë shprehi që me blen në moment fundit biletën, edhe presim që bileta me qenë në moment fundit e lirë. Qatë çmim që na e pretendojmë me gjetë qashtu, të lirë në moment fundit. Mirë, po kjo nuk funksionon ashtu. Në krejt botën, planifikimet bëhen më herët, pushimet mirën më herët, edhe biletat blihen më herët, për me kap çmimin më të ulët. Pa marrë parasysh a udhton në kabinën biznes apo ekonomi, sa më herët që e blen biletën, qoftë kabinë biznes, qoftë ekonomi, aq më lirë merr çmimin. Pastaj ato shkojnë të rrit. Kjo është dallimi, për shembull, nëse unë edhe ju fluturojmë, unë e blej biletën 6 muaj më herët edhe ju e bleni një javë para fluturimit, ndoshta e kemi ulësin ofër, po ju e keni ble, shembull, 100 euro, unë e kam ble 20 euro biletën. E vërtet, ndodh shumë shpesh. Edhe kemi edhe pyetje të shpeshta pra prej klientëve, kështu që audiencë e dashur, këtu hyn early booking ose rezervimet më herët. Pra jo last minute. Rezervimet e hershme janë pranë. Këto duhemi me mësu krejt. Statistikisht, shitjet e kompanisë tonë janë nështë mbi 60% në 0 deri në 7 ditë e fundit, që edhe operacionalisht, po edhe në aspekt të çmimit, e bën një sfidë shumë të madhe edhe në raport me klientin, po thëmë edhe operacionalisht edhe për aviokompaninë. Kështu që rezervimi ose edukimi që me rezervu një pushim sa ma herët është vital, si prej agjencionit ashtu prej aviokompanisë. Plotësisht, po. Është si për klientin më mirë,
ashtu edhe për neve më mirë, se edhe na mas ne planifikojmë më mirë. Edhe planifikojmë në atë mënyrë që klienti me pas sa më mirë, sa më komod, edhe sa më të volitshëm. Momentin që vjen last minute, ose momentin e fundit, na vështirëson edhe neve punën. Shumë na vështirëson punën, i kemi sfidat tona të përbashkëta, që çdo ditë po allafaqohemi, po plotësisht me drejtë ki. Suad, unë kam një pyetje se i përmende kabinën ekonomie dhe biznes dhe shpesh dëgjoj kështu debate që njëjtë është pse më udhëtu biznes kur njëjtë është shërbimi edhe në ekonomi a qëndron kjo, është e vërtet, a çfarë dallimi, të e pas parasysh që ti i ke provu të dyjat, edhe mund është me la folë edhe prej eksperiencës, edhe me më kallëzu që a ishe kthy në ekonomi për biznesit. Po tash, fëmijët e mi e kam provu një herë biznesin dhe gjithë kur të udhtojmë, thojnë apo shkojmë first class. Do më thonë ata e kam provu një herë. Njeri kur të provon një herë një udhtim të veçantë, sikurse që është business class, ku e merr një shërbim që nuk e merr ndoshta në shumë restorane të shtrenjta që paguhen shtrejt, është krejt ndryshe. Përveç asaj, me marrë një shërbim të tillë në ajër. Do më thonë, ekonomia e ka atë veçantinë e vet, po biznesi e ka shkëlqimin e vet, se që tu duna me të ndryhy kafja turke në Turkish Airlines në 3.000 fit lartësi. 30.000, falni. Shijon kitë ma ndryshe. Ashtu është. Ani qa shafin kur ta shtrën kështu. Edhe ajo është. Biznesi i ka ato veçorit kur hyn pritja, kur para se me unis, shërbimi para fluturimit, pastaj shërbimi mas nisjes, mas take-offit, do më thonë si paragjell ushqimi që e bin, pastaj ajo përgatitja e karrikës e cila shtrihet 180 shkallë, edhe ti ke mundësi me ushtri, e binat çarshafin e vet, e binat stekën e vet, mbulesën e vet, edhe shtrihesh sikur me qenë në shtëpitë tone, përveç asaj ke një televizor përballë ku mundesh me përzgjedh programe çka dush, ose drejt për drejt live, ose me shiqu filma të fundit që janë lancu, edhe me shiju fluturimin, thjesht mundi ma mirë se në shtëpi. Kjo është dallimi i biznesit prej ekonomisë. Po edhe ekonomia i ka ato të mirat e veta, ku normal nuk është sa biznesi, por mikpritja, shujtat, ushqimet janë po ashtë të mira sa të biznesit. Po, janë edhe do sendviqa fëmijët tonë, janë mësu me ato sendviqat e Economist. Normalisht, biznesin se ndrojnë, po ka raste. I lypin biznes, sendviqat. Kur të thoj me erë biznes, edhe në ata thoj, ato sendviqat bre adin të Economist. Po s'kam faj, edhe unë në fillim, kur fluturojsha këto fluturimet ma të shkurta, e kërkojsha sendviqin e Ekonomisë ka njerë, se i kanë shumë të mira. E vërtet. Shumë të mira. Kështu që të dyja i kanë ata të vetën. Këto po flasim normal për pjesën e Turkish Airlinesit. Po, gjithmonë. Këtu sonte jemi me Turkish Airlines. Unë në pjesën e Turkish Airlinesit po flas. Për ndryshe, unë e duna kështu me thonë që cateringu në ekonomi në Turkish Airlines është prej ma të mirave që unë personalisht edhe udhëtoj kogja shumë me kum provu, sidomos fluturimet e larta si Maldivs ose në Tajland, ku shërbet 2 herë gjatë udhëtimit, edhe mëngjesi edhe darka. Mos flasim pijet, ndash të freskëta, ndash alkool, do më thonë gjitha i kitë përshime. Suad, një pyetje kështu e kësha bo, Morgan Freeman ka thonë që një herë njetë dush me provu business class-ën, që me dhonë motivim njetë edhe shtytje njetë që me provu prap, edhe është një motivim. Masi e ke provu biznesin, a e ke pas që të ndjenjë të inspirimit ose... Faktikisht, çdo gjë e mirë që e bën, është motivim për ty për hapat e tjera të jetës tone. Normal, edhe udhëtimi në biznes është një motivim për me punu ma shumë në udhëtu prap biznes. Për shkak se çdo
komfort, komoditet, ka çmimin e vet. Për atë edhe duhet njeri mja ditë vleftën mas pare vetës, me çmu veten, me respektu veten, edhe momentin që e çmon e respekton veten, e shpërblen veten. Do të thonë, na jemi të punu, edhe jemi të punu për veti, për familjen tonë, për diçka më të mirë për veti, për familjen tonë. Andaj edhe duhet me shpërbly veten. Edhe qysh e shpërblen veten, me senet mira. business class. Ullton business Me class. Turkish Airlines. Po, bleni atyru më të mirë, e merr një telefon më të mirë. Edhe normal, këto janë ato që të motivojnë për më mirë në jetë. Duna me ju kallzu një sen kur kum shku me një low cost airline në Madeira para 3 ose 4 muje, edhe u thua prej Frankfurtit në Madeira, po më duket që alo shpina kam dhënë prej asaj karikës. Kështu që e lëfsha turkishën, u thosha pse nuk shkova me turkish deri në Porto, e tani me shku me një airline tjetër. Kështu që Halo fizioterapi 100% pja po. atje. Kosmodisku. Ma jemi te biznesi dhe një pyetje unë të fundit e kam. A është më mirë me ble business class prej fillimit apo me provu me bo upgrade në aeroport? Çka e preferoni ju si aviokompani në aviacion në Po përgjithësi? tash, kështu është ajo, preferencë është, në qoftë se preferon me udhtu biznes, prej fillimit e ke mendje me udhtu biznes, edhe don me udhtu komod, nuk don me mendu ma tutje, mirë është me blejmë fillim, business class edhe mos me mendu ma shumë. Mirë po në qoftë se don me jalon fatit, që janë ato ofertat last minute upgrade, cilat janë në aeroport, në qoftë se ka vende në business class, edhe në qoftë se rastisht në ato periudha caktume, ka ofertë për upgrade. Atëherë nëse nuk e ke gjithçysh me udhtu biznes, e mundesh me marrë në ekonomi edhe me provu me bo upgrade last minute në aeroporte, në check-in desk. Qartë. Ose nëse jetë transit në Stamboll, janë ato care pointat në transfer, në zonën transfer, edhe ato të care pointat afrohesh edhe pyeta ka oferta për upgrade në biznes, edhe në qoftë se ka ofertë, edhe ka vende të lira, po e bon upgrade-in për një vlerë caktuar të hollave, edhe udhton. Do të thonë ajo është loj fati, faktikisht. Qoftë se ka vend, edhe ka ofertë, udhton. Qoftë se nuk ka, jetë në ekonomi. Cila është oferta e business class upgrade-it në moment të fundit në aeroport në segmentin Prishtinë-Stamboll? Prishtinë-Stamboll është 99 euro. Last minute, mundën me bo upgrade. Mirë është me bo 24 orë për para. Për arsye se ushqimi i business class-ës ngarkohet prej Stambollit. Edhe mirë është me pa figurën finale ata në catering, sot passenger business i kemi, mënyrë që me bo upgrade-in, me bo ngarkesën e ushqimit të business class-ës. Po nëse ndodh kjo në aeroport, lehet minutë të fundit? Nëse ndodh në aeroport, shërbimi zakonisht ngarkon 1 ose 2 ushqime më tepër, po për mos me marr atë riskun, po them 24 orë përpara, po zakonisht ka mundet më bo edhe mundet më bo upgrade. Mirë po ndodh që në rastet veçanta mundet mos më ngarku në moment fundit. Domethënë ngarkohet sa është numri fiks i klientëve të business class-ës, ngarkohet edhe ushqimi, edhe mirë po aty bëhet një kombinim prej stewardave, stewardesave tona, cilët bëjnë një punë shkëlqyeshme, edhe janë shumë profesional edhe janë shumë të buzëqeshur në mikpritur, e bëjnë një kombinim cilët ai kombinim e bën klientin më uni të veçantë edhe nuk ka ndonjë dallim prej bizneseve tjera. Kur jemi te stewardat, une si non me fëmijë, definitivisht 100 prej 10-ve ja u jap si notë, sepse janë tepër friendly ose shumë mikpritës, po edhe të ndihmojnë tepër shumë kur shohin nana me fëmijë në aeroplan. Prej fillimit kur ti të hypsh edhe deri në fund, domethënë vazhdimisht vinë edhe të ofrohen për ndihmë për çdo lloj situate që ti mundesh me pas, edhe me të vërtetë janë shumë profesional. Janë profesional, kanë qef me ndihmu maksimalisht, nuk mendojnë atë mënyrën të kry punën tema dhe të largohen, po mundohen punën me kry ashtu siç duhet, po të edhon maksimumin prej tyre. E vërtet. Po nuk e bojmë me që ata, po e bojmë edhe na.
Ajo, Në takso. diskutohet veç, ndoshta ju, po edhe na bashkë me juve nuk shihet. Po, Jemi kështu Po. si nën hije. në nhije, qashtë. Po, Mirë, Suad, nëse ti kishe pas veç 30 sekonda, po. cila kish me qenë këshilla jote që ti ja kishe jap një udhëtarit? Një udhëtari. Udhëto biznes. Ajo është pa e mira, udhëto biznes ajo. Shumë mirë. Kjo është një, 30 sekundë që i flamu, për cilën edhe unë e bashkona. E jemi e dyta është, bleje biletën me herët, e udhëta me çmimet që të kombënon ty. Super. Po. Suadi, sa kohë jo mbo që je në aviacion? Unë aviacion, kom fillu në agencion turistik në 2006, deri në 2007, pastaj kom bo një pauzë, shkaku i studimeve, pastaj kom fillu në Turkish Airlines në 2008, edhe vazhdoj me qenë pjesë e Turkish Airlinesit. Në prill i bëj 18 vjet. Që 100 vjet na kanë ja rrethojna që e punojmë Me që flamuri një fëmi shumë ma shumë. Shumë ma shumë një fëmi, kështu që qashtu është që 100 vjet jemi, po aviacioni e ka atë. Na thojmë kush është në aviacion, kur të hynë kerozina në gjak mos me hik. Do më thonë, ajo është 100%. 100% edhe nuk ka përjashtim për asaj. Që ta du me ta vërtetu, ke koha pandemisë, një kohë pak e vështirë dhe nuk o tumë heq, edhe morëm vesh që me një korrekt për shot fluturimi i parë me Turkish për Stamboll. Edhe na si entuziast, u qumë, unesëm, kur kom hinat far tunelin, e ka nisë marrë dhera kerozin, thash, wow, qa pas kom hek, pa. Edhe ishte të lashe që na i kishim punë të mbyllur nga pi Covidit, po e nishim mirë me kerozinat. Diçka që s'ke një mote, diçka që të ka mungu shumë, na ka mundu krejtve që jemi po në këtë industri. Qa i kështë thonë Suadit para 18 vjetëve sot? Para 18 vjetëve kom pas plane tjera. Nuk kom mendu që kom e qenë pjesë e Turkish Airlinesit. Vërtet, edhe ndoshta edhe para 20 vjetëve kur kom hyrë në agencion. Se qëllimi jam ka qenë me u bo pilot. Mirë po, pedin në të herë, kushtet tona kanë qenë ma të vështira, kushtet i kemi pas të kufizume. Shumë të kufizume i kemi pas. Edhe për arsye ekonomike, edhe për arsye që Kosova ka qenë akoma e pazhvillume, krahasi me ditën e sotme, edhe nuk kemi pas mundësi shumë me bo zgjidhje. Edhe profesioni i pilotit ka qenë një profesion që e kom dasht, po shumë larg. Edhe fatkeqësisht u dash me hek dorë prej saj, përveç asaj kom shiqu për air traffic controller, po edhe ajo ka qenë larg. Po ka dash Zoti atin me të orientu kur të e ki fatin, të orienton edhe vjen prap në aviacion. Ka dash Zoti që unë në 2008 me ofru në zyrën e Turkish Airlinesit për arsye të ndryshme, edhe aty mu njoftu me drejtorin e Turkish Airlinesit, ku turqishtën e kom ditë, po turqishtën e Kosovës, jo ato të Turqisë që e flasin, edhe njona prej benefiteve, edhe prej arsyeve që kom hyrë në Turkish Airlines ka qenë që kom folë gjuhën turke. Do më thonë, unë nuk e kom mendu vetën para 18 vjetë këtu ku jam. Ajo është. Definitivisht, kur të fillon mandej me hy në aviacion, ose në turizëm, ose komplet këtë industri, mu është shumë e vështirë me dalë. Po, plotësisht. Nëse kalon vitin e parë. Po, nëse kalon vërtet. Ja mundësh mja dalë. Presione, jo, gjithkohon, po sidomos këtë industri dinamike, ose të shtin binar, ose thajnë krejt, kështu që ose e len, ose dashunor shto dhe nuk... Ose e len, ose nuk të len ma vonë. Po bashkë. Suat, kur ka ndryshime, delay, cilat janë ndoshta 2-3 gjëra që pasagjeri do të me ditë ose me vepru në momentin që ndodhen ndryshimet ose anulimet? Po kur ka anulime, janë situata jo të favorshme as për klientin as për neve. Anulimet bëhen për shkaqe të ndryshme. Edhe gjithmonë ato anulime kur bëhen për shkaqe të ndryshme, gjithmonë në rendin e parë, domethënë të aviokompanisë tonë është siguria.
Domethënë gjithmonë është një arsye e sigurisë. Mundet me qenë moti i keq, mundet me qenë çka po di ndonjë faktor tjetër e jashtëm ose Forcë mundet me madhore. qenë forcë madhore ose mundet me qenë ndonjë problem teknik, se fundit ato janë aeroplanat janë mekanik, nuk janë edhe na si njerëz ndonjëherë e dhojmë ka një error pa dashje, edhe ato japin, edhe këto mund me shkaktu delay-a pastaj edhe një vonesë Qartë. e cila mund me qenë në Prishtinë, i shkakton vonesë aeroplanit fluterimin e vazhdimit që e ka, shembull për marrë për Istanbulit për Londër, shembull. Pastaj afektohet edhe Londër-Stamboll fluturimi. Domethënë ajo shkon në zinxhir, derisa ajo koha e delay-it zvoglohet edhe në ajër, edhe pak duke e mbyll aeroplanin derën e aeroplanit pak më herët se koha e duhen. Edhe në këtë mënyrë zvoglohet delay edhe zhduket, po pasagerët s'kan me pas frikë për shkak se flag carriers ose barcit e flamurit të përkthejmë kështu, flag carriers sikurse që janë Turkish Airlines, janë aviokompani tjera të Austrisë, Austrian, Lufthansa, British i këto. Flag carriers kujdesen që pasageri me realizu fluterimin e vet prej pikës A deri në pikën B pa kurrfarë problemi, pa marrë parasysh shkaqet ose barrierat që mujnë m'ju shfaq gjatë udhëtimit. Këto janë avantazhet e të udhëtuarit me një flag carrier. Domethënë kjo është çka unë ju them klientave kur ka delay, mos keni merak për biletën e juaj, ju keni me arrit në pikën e fundit, në destinacionin e fundit pa kurrfarë problemi, qofse udhëtoni me një airline, me një aviokompani serioze, sikurse që është edhe Turkish Airlines, edhe kjo është pjesa e vonesës. Kur ka anullime, janë situata tjera, mundën me u bo varësisht prej periudhës të anullimeve, nëse anullimet janë moment fundit, duhemi me gjetë një rrugë se si me dërgu pasagerin në pikën e fundit. Normal gjithmonë është kjo, në bashkëdyzi me pasagerin. Domethënë, në rast se pasageri e pranon ofertën ose e pranon opsionin e udhëtimit, atëherë e bëjmë ndryshimin e biletës. Mundet me e shty për nesër, mundet me e shty për një javë mas nëse ka një anullim fluturimi, mundet nëse ka urgjencë shumë të madhe, mundemi na si opcion tjetër e cila është prej opcioneve me shku përmes ndonjë pike tjetër, me ndonjë aviokompani partner bashkëpunimi që e kemi, edhe me çu deri në pikën e fundit. Ose nuk don me realizu fluturimin, i bën pishman edhe lyp kthimin e mjeteve, i kthem mjetet plotësisht, total, edhe kur gjoha e përfundon aty udhëtimin pa unisiç. Kjo është. Po çka nëse unë jam në Stamboll, po më anulohet fluturimi, e cilin e kam sonte, dhe po më shtyhet për nesër mëngjes, kush më ambulon mu hotelin atë natë të qëndrimit në Stamboll? Faktikisht, në situata kur është forcë madhore, e cila nuk është mbarën prej aviokompanisë. Në këto situata, aviokompanit, në përgjithësi po flas, nuk kanë obligim për me mbulu ndonjë akomodim ose diçka tjetër përveç ndryshimin e biletës së pasagerit pa pagesë. Për shkak se është forcë madhore jashtë vullnetit të pasagerit dhe aviokompanisë. Nuk kemi që me po se ka dash zoti ashtu. Mirë po, nëse është një problem teknik, atëherë aviokompania e merr pasagerin e akomodon në ndonjë prej hoteleve. Me marrëveshje, e dërgon në hotel, akomodon, e kthen mrapa. Mirë po, Turkish Airlines, pa marrë parasysh, a është forcë madhore apo problem teknik, është ajo kultura turke, që mos me lon njerin në rrugë, mos me lon keq. Edhe e marrin, pa marrë parasysh, a është forcë madhore, e marrin, e dërgojnë, e akomodojnë, edhe ja ndrojnë biletën edhe e kthejnë te mas. Kemi pas rastet shumëta, edhe ju jeni dëshmitar, ku ka qenë bore madhe në Stamboll, edhe i ka marrë Turkish Airlines edhe i ka akomoduar për hotelin njerëz, në mënyrë që mos me hek njerëz në ato situata, me pas atë komoditetin e vet, edhe kjo pastaj e bën Turkish Airlinesin me dallu prej aviokompanive tjera për ka ana e profesionalizmit saj, për ka ana e përgjegjësisë ndaj klientit, për ka ana e shërbimit.
Pikërisht që kjo është shumë e rëndësishme me ditë, ose na kemi pas një rast sfundi kur është anulu fluturimi për Prishtinë dhe ne patjetër kishim nevojë me u kthy sepse kishim obligimet tona dhe çka kemi bërë që e kemi shfrytzuar fluturimin e Shkupit, sepse ai vetë ishte i realizueshëm, kështu që Shkupi është një orë pak ndoshta. Po. Edhe e kemi realizuar që atë fluturimi kemi bërë qatë ndryshim biletës dhe që këtu vjen pa definitivisht profesionalizmi i një aviokompanie, sepse sikur të kishte qenë me një low cost airlines, kjo kishte qenë e pamundur. Jo, nuk mundesh. Me low cost airline nuk lejojnë ndryshime të tilla ose fleksibilitet të tillë që një flag carrier ta që me ndryshu me ndryshu pikën e rutën ose ardhmës. po edhe një problem tjetër që duna me cek prej përvojës kur rezervon me një aviokompani që nuk ka frekuencë të shpesht Po. në baza javore është shumë problem se për shembull ndoshta edhe një kompani si low cost si Wizz Air ose Ryanair të bën zgjidhje ty në rast anulimi. Po të fluterimin e radhës e kam tek mas 3 dite. Që Qashtu. ty realisht ndërsa kur udhton me një flag carrier që ka fluturime çdo ditë, plus ka partner që kanë fluturime çdo ditë, ti jep dikon ja 20 opsione një javë ose brenda çtone 2 ditëve, po them plus minus një ditë, ti jep kogja shumë opsione dhe edhe ruta. Edhe është një ndihmës shumë e madhe që se na e dim që kur dikush rezervon një shërbim turistik, ka edhe komponenta tjerë si hoteli që nuk janë shumë ndoshta bashkëpunus sepse aviokompania është një palë trade për ta dhe normalisht tash neve duam jemi ngarë dhe me kohën që me dërgu klientin sa më shpejt në destinacion. Po. Na e patëm që tash një rast, vesa të nuk me soadim, 5 minuta para se me fillu, e patëm një delay që na erdhe sonte një udhëtar që udhton për Prishtinës, patëm me shku në Guangzhou, erdhe delay për 5 orë, dhe çka bom, do më thonë turkishe na mundësoj, për 5 minuta, ose nështë ma pak se 5 minuta na morë kohë, e ndryshumë edhe bënëm rirut për Shanghai, në të njëjtën kabin, patë më këtu business class, edhe gjithë shka ndodhi shpejt pas një kost të shtesë, edhe unë besoj që kjo është në fund të fundit siguria është mbi gjitha, sidomos për personat që udhtojnë për një pushim, që është ndoshta një pushim për ta shumë i rëndësishëm, po edhe për biznes që kanë takime ndryshme e tjera. Po në rastet Suadi kur për shembull ka pritje shumë gjatë në fluturimin e radhës, ideja është kur ka connection flights ose fluturime që lidhen. Pra, nëse kemi me shku Prishtinë, Istanbul, New York penzojmë dhe kemi një pritje të gjatë brenda këtyre 2 fluturimeve të radhës. Çysh funksionon turkishi? Unë gjithmonë tham, jo veç unë po edhe shumë tjerë thojnë, shërbimi nuk ka kufi. Do më thonë, nuk ka, s'ka. Do më thonë, duhet me gjithë një mënyrë me pas. Na këto e kemi mësu prej turkishit shumë, Nuk ka. këtë mindset. Po, Turkish Airlines i ka edhe 2 produkte tjera. Tash, në qofë se ka pritje gjatë në Istanbul, ose klienti vetë me vullnetin e vetë dënë pritje gjatë në Istanbul, për shkak këtyne 2 produkteve që kom i cek, me përfitu, atër mundet pa problem. Produkti parë është Tur Istanbul. Tur Istanbul është produkt që Turkish Airlines i ofron klientëve, cilët kanë pritje gjatë në Istanbul, do më thonë, mbi 6 orë. Do më thonë, çka bën Turkish Airlines? Turkish Airlines e ka deskun e Tur Istanbulit dhe ofron ture shëtitore në për Istanbul në pikat turistike dhe historike të Istanbulit. Këto janë të mbulu me krejt prej Turkish Airlines, edhe është Ciceroni bashkë me ekipën ose me grupën, e cila grup formohet prej shumë nacionaliteteve që janë fatlum me marë atë tur në atë moment, edhe mbarësisht prej kohës të arritjes, edhe mundet klienti me marë tur Istanbulin, në qofë se i përshtatët asaj turës, do më thonë kohës turës që kohës gjatjes turit që është. Pse po thëmë kohës gjatjes? Për shkak se duhet me llogarit kohën e arritjes në aeroport, minimum që duhet jetë 1 orë e gjysmë prej kohës nisjes të aeroplanit. Edhe çka bëhet në këto ture? Ka ture të ndryshme, ka ture 4 orë, 6 orë,
edhe ture gjata 8 ose 9 orë. Mrenda këtyre tureve japën edhe shujta. Parsisht prej kohës kur që bën klienti, pasagjeri, e merr edhe shujtën. Nëse është koha e drekës, e merr drekën. Nëse është koha e darkës, e merr darkën. Ku na e kemi pas fatin me marrë një tur Istanbul të tillë, kur e kemi pas grupin që kemi shku bashkë në Dubai, e kemi marrë tur Istanbulin, edhe e kemi marrë edhe drekën edhe darkën, se kemi marrë pjesë në 2 ture. Edhe kemi pas një tur në Anije. E përveç asaj, në mrenda tureve, përveç pjesëve historike, si Sultanahmet, Taksim, ose në pjesën aziatike, ku kemi shku në ato pjesën ku gjerohen filmat, në Bejkoz, ose ajo muzeu i Xhamit që ka qenë. Domethënë krejt këto vende turistike. Përveç kësaj, Turkish Airlines e ofron brenda një turi e ofron edhe Bosfor Tour. E cila është ma gjepse sipas meje, edhe është e organizuar, është anija e veçantë për tur Istanbulin, edhe pasagerët e Turkish Airlinesit marrin pjesë në atë Bosfor Tour, kthehen në pikën ku kanë pas mu kthy, hypin në autobus dhe vazhdojnë o turin o vazhdojnë në aeroport për me vazhdu fluturimin e tyre. Kjo është tur Istanbuli që i ofrohet. Mirë po, është edhe një produkt tjetër, Stopover Istanbul, i cili ofrohet për klientë cilët dojnë vullnetarisht me unal në Istanbul. I kemi 2 produkte që dallojnë, ato duhem me cek se shumë herë po keq kuptohen. E qartë. Është kur klienti jashtë vullnetit të vet duhet me u akomodu në Istanbul dhe klienti me vullnetin e vet që dën me akomodu në Istanbul. Jashtë vullnetit është në qoftë se fluturimi i klientit prej Prishtinës për Istanbul është sot dhe nuk ka lidhje tjetër gjatë ditës deri nesër me kohën minimale të pritjes 10 orë dhe sipër dhe fluturimi tjetër me vazhdu mazdetore, me kush që mos me pas asnjë fluturim tjetër që jep lidhje më herët, atëherë Turkish Airlines ja paguan hotelin e atij klienti dhe e vendos në akomodim në hotel, e dërgon në hotel, e merr prej hotelit edhe e bjen në fluturim nesërit. Domethënë kjo shërbim mirret në Hotel Desh në aeroportin e Istanbulit, pasi të kalojnë doganën në anën e djathtë në fund të korridorit është. Njëjtë është edhe deshku i tur Istanbulit. Kurse kjo akomodimi tjetër që japet me vullnetin e klientit është në qoftë se klienti me vetë dëshirë don me u ndalë në Istanbul në 20 orë dhe përpjet. Këtu prap Turkish Airlines i jep hotel, nuk merret me transportin, nuk e merr përsipër vizën, domethënë klienti e ka përsipër transportin edhe vizën nëse ja aplikohet viza, mirë po akomodimin Turkish Airlines ja ofron. Domethënë duhet me qenë minimum 20 orë pritje në mënyrë që me dhon këtë akomodimin Turkish Airlines. Një prej kushteve kryesore është piknisja duhet me qenë Prishtinë dhe bileta duhet me qenë kthyese, patjetër. E qartë. Po. Edhe kur ofrohet Stopover Istanbul mundet më ofru edhe prej juve, këtu prej Zyrës. Dërgojnë dokumentacionet, ne e bojmë rezervimin, ose ne e bojmë rezervimin edhe e merr një voucherin, e merr klienti voucherin, edhe dim paraprakisht cilin hotel ka me u akomodu, edhe shkon te check-in desku i hotelit, e dorëzon voucherin bashkë me boarding pass. Edhe aty e bën check-inin edhe akomodon. Qofse klientit i pëlqen, po don edhe një natë me shty, atëherë klienti e pagun vetë një natë me çmimet e veçanta që Turkish Airlines i merr për klient tonë prej aty në hoteleve. Kjo është Stopover Istanbuli, e cila tur Istanbul dhe Stopover Istanbul mundet me u marr edhe përmes webfaqes të Turkish Airlines, domethënë hin Google dhe shkon tur Istanbul ose Stopover Istanbul, ishtin dhënat e rezervimeve, edhe pse është ble bileta në agjencion, edhe aty e këqyr a është i përshtatshëm bileta e pasagerit për me e marrë një prej këtyne shërbimeve. Tur Istanbul ose Stopover Istanbul, edhe paraprakisht e dim, a muj, po s'muj. Turkish është shumë bujar, në përgjithësi. Ja vlen, kush don ka njetë me shku në Istanbul, nalën në Istanbul, edhe ja vlen, valla. pa pagesë. Veç një kafe me shku me pi, ja vlen. Unë shpesh leo delay, falë se unë shpesh leo connection gati edhe për shembull sidomos në rastet kur kam 6 orë, 8 orë
na erë edhe pa tur Istanbul, po e mira kur është bileta through është që bagazhet të shkon, ti nuk i asnjë barë, se problemi Absolutisht. jam kryesor është me bajt çantën e përdur, çanta kese i natë, edhe dal për shembull në Istanbul, e hani drejk, edhe kthena vazhdoj me boarding të fluturimit të radhës. Në të tjerë. Po faktikisht aeroporti Istanbulit e Rio tash që u ndërtu, nuk ta çon mallën e aeroportit, e dini, po më nëjë nasha jeni të njëjtit mendim edhe jo. Po. 100%. Duket vetja sikurse që jemi në një qendër tregtare, glamuroze, ku ki firma të ndryshme dhe koha në aeroportin e Istanbulit, 2 orë minimum connection time me pas, është fluturan. Do më thonë se merr vesh që shkon. Connection time 6 orë me pas, do këtë thotë që 2 orë kene Po, në aeroport. fix. Në atë aeroport. Na ndodh shumë shpesh Po. bile dhe habitemi të këshyrë sa nevesh kur e shohim që shkoj ora duhet me ngajt e Fluturon geti kohë. se Ale Përveç- kur ki qasjen lounge. Tash visha edhe aty. Përveç asaj nëse je biznes, po. Turkish Airlines e njifet me business lounge-in e saj, me shërbimin në business lounge që ofron për pasagerët që janë business dhe për pasagerët që janë bartës të kartelave loyalty, Miles and Smiles dhe Star Alliance të aviokompanive tjera të statusit Gold. Do më thonë mundën me pas qasjen në business lounge të Turkish Airlines. Ushqimi është 10-10. Po. Na kemi pas qasje, E vërtet. kemi qenë bashk, e kemi shiu shumë, nuk mbetet mastaj në aeroplan që kemi po, të më thonë nuk të hatë në aeroplan, se e Ki kemi humë. rri aty, E po. kum pa edhe një shërbim që shumë më ka pëlqy, kur fluturimin e radhës e ki ma shumë se 8 orë, dhe layover e ki ma shumë se 6 orë, në business lounge janë në dhomat ku mund është me hi me flight, Po, edhe me shfrytzu, do më thonë se i plotson çto 2 kritere, edhe normalisht je në business class, po. e ki dhomë që mund është me hi me flight, me pushu deri sot janë fluturimi i radhës që. Çka është një e mirë tash në ditë sodit është që në qoftë se të intereson diçka për Turkish Airlines ose të intereson diçka për shërbimet e Turkish Airlines, e ke biletën, e ke marrë në agjencion këtu në As Travel, po don me ditë çka ki në ato bileta ose çka mundesh me përfitu prej shembull biletës të biznesit, mundesh me hi në Google edhe krejt këto informacionet bilet edhe flamure që e ceki, krejt këto informacione në Google ti cek në detaje, edhe mundesh me u informu paraprakisht për gjithçka. Google-a ChatGPT. Tash se GPT-n s'po të me folë, se ajo po vot si pjesë e shtëpisë, do si familjare. Tha njani, tha, unë isa, tha, me shku, tha, për Tajland, tha, për ku mble, tha, bileta me Connection Indi, tha, nuk po mblejme me shku, tha, po ChatGPT-a, tha, tha që bërë, tha, shani be, tha, shle ta bën, tha, shaj që kini, qa me Le të mund që ki, le ta jep edhe vizën, edhe krejt, le Edhe të krejt. Po janë ato informacione që nuk përputhen me sistemet tona, e kemi pas përvojën, që janë bazu klientat në informacionin për ChatGPT-s për vizë, ku janë shku në aeroport e janë kthy për shkak se nuk janë konë të përshtatshëm për më udhëtu për shkak të dokumentacionit. Suat, një pyetje, qysh mi bind klientat që një bilet e blenë në Turkish, economic class, është e parefundueshme. A ka një metodë se ti e përmena që mund është me imve faqe dhe me pa që bileta që u blej për mes agjencionit, penzojna pe marim një shambull konkret, ka rezervu dikush një fluturim në economy class edhe në mënyrë të vullnetshme, donë me anullu një bilet economy që është restricted edhe është non-refundable. Qëfar mënyra ka që qaj klient me shno shkryt një farë mënyre që mos me dyshu që mos po kthehet, mos nuk po kthehet, se jena pak popull që dyshojnë anë gjithë shka E kemi ato që ka aty të venit e marë. po, E kemi ato. edhe të foli me shefin. Po, edhe të foli. Ama nuk me shefit. Kemi ato. Pa vepru ashtu na nuk rahaton. Po është koha që shumë shpejt edhe shumë mënyrë shumë shkurt mujmë me arrit deri te informacioni. Faktikisht, unë e them tash, krejt e dim që gjithkush punon për një vlerë caktume, do të thonë e ka çmimin e vet për një vlerë caktume dhe jo kur i shitni biletat, e shitni duke ia shtu një vlerë caktume të fitimit juaj, do të thonë për shërbimin e juaj, do të thonë është ticket service charge. Edhe klienti nuk duhet me mendu, pi merr pi meja 20 euro ky. Agjencioni unë e kam gjetë 20 euro ma lirë aty.
ose e kom gjetë në X web faqe 20 euro ose 30 euro më lirë, jo web faqe zyrtare, po web faqe të ndryshme, cilat po mundën me qenë edhe mashtruese, edhe me ble aty, mas nej mja pa sherrin. Pse? Se qaj 20 euro e pështon klientin. Pse e pështon klientin? Se qaj 20 euro që paguhet si service charge, ku do koft një prej zyreve, të agjencioneve, Turkish Airlinesit, X, Y, Z-it, ai 20 euro është sikur Angel i mbrojtësi ati klientit. Pse? Na gjithmonë i rrim pastaj afër klientit në çdo informacion që ndodh. Çka tha Flamuri pak më herët? Tha një ndryshim para se me u kyç në podcast, një ndryshim i biletës një klienti, tha, edhe na me njëherë veprum janë ndryshuar biletën, edhe klienti e realizoi fluturimin pa problem. Çka është këtu pyetja? Çka është këtu esenca? Esenca është që ai klient ju ka përzgjedhur juve për fluturimin e vet, për shërbimin që ju ofroni. Edhe ju nuk e keni lënë në rrugë. Edhe ja keni kryer shërbimin, edhe ai e ka realizuar fluturimin pa kurrfar problemi. Kjo është qëllimi. Do më thonë, kjo është qëllimi i jonë, me josh klientin, me shërbimet tona që na i kemi. Tash, kur vim të pyetja e Flamurit, kur të blejmë bilet, duhet me marrë informacionet krejt. Këtu po bjen edhe pak bara edhe të na. Po, pa Të stafi jonë, po, të na. tjetër. Pse? Se kur e shesim na një bilet, duhen me u cek gjitha rregullat e asaj bilete. A është e ndryshueshme? Nëse nuk është e ndryshueshme, me cek që nuk është e ndryshueshme dhe djegët nuk mundesh me bë me këtë bilet kur gjojsh. Nëse është e ndryshueshme me këto kushte, ka që ka penalti dhe fair difference, ose çmim, diferencë në çmim, ose në taks. Ose është e ndryshueshme, është klas pak më e lartë, me çmim pak më të lartë, është e ndryshueshme pa penalti, vetëm fair difference ose tax difference. Ose a është e refundueshme, a është e kthyeshme? Nuk është. Këto krejt detajet duhet klientit me acek. Paraprakisht që klienti me qenë ma i vendosur se çka po do të me ble. Këto zakonisht e shohim te tujt. Jo te populli jon, për shkak se populli jon është tash nuk mund me faqsu kërkon se në fundin na jemi pjesë e këtij veni, e kësaj ekonomie ku jemi shumë të ndihshëm në çmim. Është treg i ndihshëm në çmim, mirë po tujt zakonisht e shiqojnë atë nivelin e çmimit të biletave ku kanë mundësi me bë refund, full refund. Nëse mu ndryshojmë planet, unë du mi marr parët të mas. Ma mirë paguaj pak ma shtrejt në fillim, po i tërheki unë. Në fund, nëse më ndodhë diçka, e marr të mas. Full refund e marr biletën. Tash, këto sene, këto detajet, na duhet mi aspegu gjithë klientit. Klienti, nëse e merr biletën online, atëherë është përgjegjësia e klientit vetë. Do më thonë klienti, çka do që prek, klikon aty, duhet me lexu, me analizu, çka po sheh, edhe apo don çato, as po don çato me marr. Nëse s'don, kthehet e mas, nëse don, vazhdon ma tutje. Po na zakonisht, po nisna edhe për vetës, ja bojmë next. Edhe mas ne këqyri me gjithë një t'jafshëm, me na kry punë se, e kom shtyp të pas 5 janar, e kom shtyp 5 shkort. A ka edhe kësi raste? Po, kemi raste shumë. Kemi shumë kemi raste. Na kemi raste realisht kur në 99% të rasteve në fakt i njoftojmë klientët që këto bileta janë të parefundueshme, sepse shumica e biletave janë, të më thonë kërkesave janë për çmime më të lira të biletave. Mirë po fatkeqësisht ka raste kur klientit i ndodh një e papritur dhe ta shpresin që me u mirë kuptu nga ne dhe nga aviokompania. Në këtë rast gjithmonë informojmë që agjencioni është realisht vetëm ndërmjetësues, sepse automatikisht hyn në thjesht bëhet fjalë për rregullat e aviokompanisë mandej. Nuk ka më rregullat të agjencionit aty. Edhe këtu ndodhin fatkeqësisht keq kuptimet dhe ato pritshmëri që ndoshta unë e kam ble biletën te ti për çfarë se kam ble online atë. Mirë po në fakt na i njoftojmë në shumicën e rasteve, kemi korporata kryesisht të huaja që e përmendet që i kërkojnë të 3 opsionet ndoshta.
kur është plotësisht e refundueshme, kur është e refundueshme ndoshta me penale dhe kur është e pa refundueshme dhe mbas asaj mandej e masin vetëm dhe e bojnë zgjidhjen. Mirë po ka raste fatkeqësisht të tilla që po duhemi me ndërhyj edhe normalisht që me mirësjellje me njoftu si është situata reale dhe definitivisht mendoj që si popull ndoshta kemi nevojë edhe për pak më tepër edukim në këtë sferë dhe mirë që e sqaruam prej anës një aviokompanie këtë çështje. Po. Unë po du me undal edhe të një diçka tjetër, na folëm shumë për bujarinë e Turkish Airlines, sa i përket shitjes edhe asaj që ka ofron. Mirë po ekziston edhe në pjesën e marketingut, një diçka që te na, prej aviokompanive në Kosovë, e bën vetëm Turkish Airlines. Edhe kjo është Fam Tour, Fam Trip. Pra janë udhëtimet në bashkëpunim me agjencione që na i bojmë për me shku me i eksploru destinacionet dhe me njoftu audiencën për një destinacion të caktuar. Suadi apo na fol më tepër për Fam Trips, si organizohen, pse, cili është qëllimi, çka ndodh? Tash na e kemi pasaportën shumë të kufizuar. Edhe momentin që një shtet pa marrë parasysh është lindje e mesme Afrikë, lindje e largët Amerikë, kudo qoftë, na lehtëson regjimin e vizave ose na largon plotësisht vizën, mundohemi me gjetë një mënyrë me eksploru atë vend. Domethënë përmes agjencioneve, përmes juve që kemi bërë bashkëpunime shumë të hershme prej 2014 ndoshta, edhe më herët ndoshta. Kemi bërë shëtitje të ndryshme, Fam Trips. Fam Trips e ka qëllimin e familjarizimit me atë destinacionin. Domethënë me familiarizu, mas pari na mu familiarizu me atë vend, si profesionist të kësaj lamie, mas ne mi familiarizu përmes medjave, përmes kamerave tona, edhe audiencën, cilët me pa mundësinë se si mundën me shku atje, çka mujnë me përfitu atje, çfarë bukuri ka atje për me pa, edhe kjo është qëllimi i Fam Tripit. Kemi bërë Fam Tripet të ndryshme në pika të ndryshme si në Maldive, në Mauritius, Dubai kemi pas bashkë, Sri Lankën e kemi pas bashkë, Turqinë kemi pas bashkë, Tajlandën e kemi pas bashkë. Po, edhe këto shëtitje janë shumë në benefit si për ne, ashtu edhe për audiencën ose për klientë tonë, për me pa se ku mujnë me shku për me eksploru. Një prej motove, jo një prej motove, po motoja e Turkish Airlines është widen your world, zgjeroj botën tonë. Do më thonë, duhesh me shëtit, me zgjeru botën tonë, se shëtitja të shton ndjeni, të shton kulturë, që të zgjeron diapazoni, të bën me mendu në mënyrë të ndryshme. Të më thonë, takimi me kultura të ndryshme, në vendet të ndryshme, provim, testimi i ushqimeve të ndryshme, krejt këto janë pjesë pastaj të jetës tone, cilat dikur ty në punë, një diskutim ty në punë, ose shembull po e marr tash biznesmen në takimet e tyre 80% kohës e flasin free speech, jo për biznesin e tyre, 20% mbetet vetëm biznesi që aty edhe e kryen edhe e kryet punën. Ai 80% duhet më mush të qysh, duhet me pas djeni, e tash për me pas djeni duhet me shetit, me pa, me ndje, edhe me provu. Krejt këto i bën gjatë shetitjes. Do më thonë, Fam Tripet janë këto, arsye Fam Tripet janë këto. Do më thonë, mi njoftu audiencën edhe na me ditë se ku me i qu njerëz për me shetit. Suat, kena udhëtu shumë vene bashk. Po kemi udhëtu. Jena kun Kapadokia, po flas Fam Tripi, nështë 2012, jena kun Istanbul, Dubai, Maldive, Tajland, cilat ka pëlqyer mas shumti edhe nejson e di cila, po për audiencën Për audiencën cila? Me na kallzu pse të ka pëlqyer më shumë Tajlanda. Tash, kështu, s'është Tajlanda. Nuk është Tajlanda. Të shumë vend e keq. Kështu, se cila ka vend e veçantë. Drejto me tregu, Turqia
e ka vendin e veçantë se është shumë e pasur me histori, me kulturë, me lloj-llojshmëri të ushqimeve me gjitha. Turqia e ka vendin e veçantë, domethënë na kosovarët, po flasim për gjithësi, po në veçantë unë po flas tash në emër të emës, po du me folë për në emër të kërkujt, unë e ndi vetën sikur në vend të eme. Domethënë nuk e ndi vetën të huj në Turqi. Mirë po, prej vendeve që kemi shetit bashk, që kemi pas një trip të mirë, një shoqni të mirë, një atmosferë të mirë, ka qenë Maldivet që kemi qenë bashk. Bashk kemi qenë aty, kemi kalu shumë mirë. Ka qenë një shëtitje e paharrueshme. Maldive kemi najtë resortin Ozem Bollifushi, një prej resorteve super luksoze. Kemi najtë në shumë resorte luksoze, po njëna prej tyre ka qenë edhe kjo Ozem Bollifushi. Edhe për mu ka qenë një prej udhëtimeve. Edhe i kena do video që sheshe me një tobogan. Po, aty na ka dalë ai shpirti i fëminisë na. Suadja mindoj, kena lerë mindoj që ato videot montazh me audiencën në ndih. Tu shu ajo. Te ju ka me, jo e dini, aty nuk përzina. Veçe ajo ka qenë ma e veçanta që më ka metë në kry. Okej, masi po thu. Po thëmë? Flamuri po insiston të Tajlanda, po... Flamuri për më me relaksu bisedën e ka. Valena kënaq shumë. Biseda relax shumë, une... Edhe u ku një trip jashtëzakonshëm, për ne me një udhëtim që hupe dhe sensi kohës. Tamam kështu pushim që me relaksu trunin, ato plazhat, jeta natës, gjithçka muj me thonë edhe ushqimi tajlandez. Po, edhe ata kanë një lloj-llojshmëri që duhet gjithkush sipas meje duhet me provu kush ka mundësi. Tash edhe vizat na i kanë hek, pasaporta e Kosovës, tash u them pa problem. Në Tajland, në shumicën e rasteve edhe kemi çmime të veçanta. Edhe përmes juve dalim edhe me plan shumë herë. Shumë mira edhe me të vërtet duhet më shfrytzu këto. Për shkak se ndoshta çmimin e një destinacioni të afërt që muj me marrë, që tash muj me shku në Tajland me atë çmim. Po, e vërtet. Edhe akomodimi, hotelet janë shumë të mira, shërbimit kanë shumë të mira. Kanë përvojë të turizmit ata, kanë kulturën e turizmit të zhvilluar shumë. Edhe janë popull mikprica. Janë shumë popull mikprica. Që shka e fjalla? Savadika. Savadika, po. Zakonisht në emisione, na e kemi një loj, Stories in the Sand, e kemi një loj zallit Maldivse dhe pyetjet tërhiqen prej secilit musafir. Po unë sot po du me bo një pyetje, po më një loj kushtimisht, me disa pyetje kështu është mit apo fakt, dhe me përgjigjet të shpejta, të shkurta. Sa sekonda me menu? Boj me sekunda. Mit ose fakt? Biletat të martën, a janë gjithmonë më të lira? Jo, mit është. Mit. Mit apo fakt? Agjencia gjithmonë e ka ma shtrajt biletën se online? Jo, mit është. Mit. Okej. Mit ose fakt? Me ble 2 one way, del ma lirë se sa round trip biletën? Jo, mit është. Nëse i fshin cookies, biletat a bohen ma të lira? Qysh me fshin? Varsisht. Me cookies. Varsisht me javë e kompanisë, sipas meje. Low cost carriers mujnë me bo këto. Me Turkish Airlines? Jo, nuk ka shans. Faleminderit. Suadi, unë të falenderoj shumë për kohën që e ki gjetë sot, sepse unë e besoj që ndam informata shumë të rëndësishme për audiencën, i heqëm shumë dilema që shumica prej neve i kemi pas në kokë, ndoshta na jo se jemi ballafaqu mirë, po ka shumë të tillë që na bojmë pyetje në bazë aditore, dhe i shoh shpesh edhe në për grupe dhe në për rrjete sociale, kështu që i heqëm shumë dilema nëpërmes teje dhe të falenderoj shumë që ki gjetë kohën me qenë pjesë e jona dhe të falenderoj gjithashtu edhe për partneritetin e gjatë që e kemi bashkë, të frytshëm, por edhe mbështetjen në çdo lloj situate që e keni ndaj As Travel. Faleminderit për ftesën mas pari. Si gjithmonë e kom kënaqësi me orën zyrat e jo, edhe nuk nina i huj hiq. Domethënë nina sikur me orën zyrat teme, po juve ju kom si më ju pas të familjes tem, faktikisht se kemi bërë udhëtime edhe njerëja e njeh njerën në udhëtime. E vërtet. Edhe ato e vlerëson se a jemi
na për njëri tjetrën apo jo, edhe unë e njihna sikur ndihna sikur me qenë pjesë e familjes t'juj, edhe ju ndisi ju me qenë pjesë e familjes tem. Edhe kur erdha këtu, domethënë, ky podcast ka qenë sikur me bon shpe. Veç qajat na kanë mungu. Edhe po më dhejmë këta djemë që si më konë me neve në shëtitje. Nashta na kanë lem, nashta nesër mas nesër lypni edhe ju me ardhë. Me më kom pjesë e industrisë tonë, si djetë. Ose me na ju them. Ose me na ju them. Unë e thëmë që e thëmë këtë sem për klient, po edhe për partnera, që ma përpara partnerin e bën shok, se shoku më partner. Jena me fat që kena kriju një miqësi që ka fillu kryesisht për partneritetit, po është të afru shumë ma shumë se sa partner, me një shoqni edhe për një me sukseset që As Travel i kam rri deri këtu jënë edhe falë Turkish Airlines, edhe po du kështu me falendru Suadin edhe gjithë ekipën e Turkishit për supportin edhe për partneritet edhe me një qëllim dhe potencial në shtatë të rritjes shumë atë madhe dhe në tregje tjera si Shqipëria edhe Maqedonia, ku duhet gjithçysh me cek që Turkish Airlines pas një kohë gjatë ka rifillu fluturime prej Tiranës në Istanbul, edhe me një frekuencë kogja lartë, ndoshta prej 7 shumë shpejt do të bëhet 14. 14 dhe jemi me fatë dhe të lumtun që e kemi prapë on board Turkishin për fluturimet prej Tiranës edhe klientat që i shërben As Travel prej Tiranës. Kjo partneriteti, falënderimet që i bone janë të ndërsjellta, për shkak se e mbështetja është edhe prej anës t'juj. Se airline ose aviokompania nuk mund me bo vetë. E ka të vështirë me bo vetë. Edhe pa agjensione, pa partner serioz, është vështirë me punu. E kur ki partner serioz, e njëjtën kohë edhe profesional, puna bëhet edhe më e lehtë. Do më thonë, na jemi në atë nivel që ju falenderojmë edhe na juve për partneritetin, për profesionalizmin, edhe për mbështetjen, në shitje edhe në çdo aspekt. Faleminderit shumë. Kënaqësi, suat. Kënaqësia është e jona. Faleminderit. Po metët, mi kap durta jo? Hajde masëve që bumë Hajde, se fale. Bashkë shihemi në epizodin tjetër.